Mirëmbrëma të ndëruar të shikues nga edicioni orës 19, pas pak në lajme do të ndiqni. Orë terrori në zonën e shkëmbit të Kavajës, një 40 vjeçar ka qelluar me armë nga banesa ndërsa mban të izoluar dy fëmijët e tij, u desh ndërhyrje e Reneas që ai të arrestojë ndërsa mësohet se ka qenë në efektin e drogës. I është dhënë lamtumira policisë të vrarë në fshatin Baltës të Fierit, pas homazhëve drejtori i policisë së shtetit u zotua se autori do të arrestohet me patjetër. Kërkimet e forcave speciale vijojnë në zonën e Apolonisë. Ministria e Jashtme thërret për sqarime ambasadorin serb në Tiranë, zëvendës kryeministri Vulin deklaroi se vetëm bota serbe mund të ndalë Shqipërinë e Madhe. Tirana thotë se ky qendrim bie në kundërshtim me frymën e marrëdhënieve të bashkëpunimit. Kryeministria italiane Meloni i propozoi vendeve të G7-s të marrin si model për luftën ndaj emigracionit të palishëm marrëveshjen me Shqipërinë, ajo thanë se janë të shumtë liderët e shteteve që e kanë kontaktuar për të njohur me këtë pakt. Albin Kurti shpreti gatshëm për zgjedhjet të parakoshme, ai ka kërkuar opozitës që të bëhet gati për këtë proces, por partitë opozitare janë me qëndrime të ndryshme. Dhe ju njohim tani më gjërësisht me materialet e përgatitura gjatë ditës sotme, atentat ndaj kryeministrit të Slovakisë Robert Fico. Ai është qelluar me 4 plumba pasi doli nga një aktivitet i qeverisë. Mediat thonë se është në gjendje kritike për jetën. Autori është një 71 vjeçar me profesion shkrimtar i cili u prangos në vendngjarje. Plagoset në një atentat me armë zjarri kryeministri Slovak Robert Fico. Ngjarja ndodhi rreth orës 15 në qendër të qytetit Handlova, rreth 150 km në veri lindje të kryeqytetit Bratislava. Ai u qellua disa herë me pistolet sapo doli nga një aktivitet i organizuar nga qeveria. Ky është edhe momenti kur kryeministri futet në një makinë nga ekipi i tij sigurisë i plagosur, ndërsa policia neutralizon autorin. Si pas dëshmitarve të pranishëm në vendngjarje, Fico është afruar turmës e njerëzve për t'i përshëndetur dhe në këtë moment është qëlluar me 4 plumba nga një distancë e afërt. A i është transportuar me helikopter në spitalin e qytetit Banska Bistrica dhe si pas medjave ndodhet në gjendje kritike për jetën. Kryeministri Fico ka marrë një plumb në bark dhe dy në dorë. Mediat thonë se autori është Juraj Cingulaj, një 71 vjeçar me profesion shkrimtar nga qyteti Levice dhe pistoletën e mbante me leje. Për agjensinë e lajmeve Reuters, kjo 66 vjeçare ka fotografuar momentin e sulmit në telefonin e saj, ndërsa rrëfen momentet e tmerrit. Shkuam të shtrëngonim dorën me Ficon, po e fotografoja kur doli nga ndërtesa, po pristim për një kohë të gjatë dhe ishim të emocionuar. Donim të jepim dorën dhe në ato momente dëgjuam diçka si zhurmë. Menduam se dikush hodhi një fishek zjarre në tokë. Ky ishte reagimi im i parë. Fico, kryeministër, për herë të tretë fitoi zgjedhjet parlamentare të shtatorit në Slovaki, duke organizuar një rikthim politik pas një fushate me një mesazh pro-rus dhe anti-amerikan. Kritikët shqetësoheshin se Slovakia nën Ficon do të braktisë rrugën pro-perëndimore të vendit dhe do të ndiqte drejtimin e Hungarisë nën kryeministrin populist Viktor Orban. Pothuajse të gjithë liderët evropian kanë dënuar sulmin ndaj kryeministrit të Slovakisë dhe kanë cilësuar një lajm të tmerrshëm që cënon demokracinë. Liderët evropian kanë dënuar atentatin ndaj kryeministrit slovak Robert Fico. Presidentja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen theksoi se akte të tilla dhune nuk kanë vend në shoqërinë tonë dhe minojnë demokracinë të mirën tonë më të çmuar të përbashkët. Mendimet e mia janë me kryeministrin Fico, me familjen e tij, u shprajo. Presidenti i Këshillit Evropian Charles Michel, presidenti i Parlamentit Evropian Roberta Metsola dhe kryeministri holandez Mark Rutte u shprehën se ishin të tronditur nga lajmi. Asgjë nuk mund të justifikojë dhunën apo sulme të tilla, shkroi Michel. I tronditur për sulmin u shpreh edhe kryeministri Britanisë së Madhe Rishi Sunak. Të tronditur kur dëgjova këtë lajm të tmerrshëm. Të gjitha mendimet tona janë me kryeministrin Fico dhe familjen e tij, shkroi ai. Presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky e quajti sulmin ndaj Ficos të tmerrshëm. Duhet të bëhet çdo përpjekje për të siguruar që dhuna të mos bëhet model në asnjë vend, asnjë forme, asnjë sferë, shkroi Zelensky në rrjetet e tij sociale.
Edhe shefi NATO, Jens Stoltenberg, ju bashkua liderve botëror të cilët dënua sulmin e rënd. I tronditur dhe i tmerruar nga të shtëna ndaj kryeministrit Robert Fico, i uroi forcë për një shërim të shpejt. Mendimet e mia janë për të dashurit e ti dhe popullin e Slovakisë. Sulmi ndaj kryeministrit Fico është dënuar pothuajse nga të gjitha vendet e Europës. Në mbledhjen e radhës, o grupit të dialogut për reformën zgjedhore mori pjesë edhe krye komisioneri Lirian Celibashi, ku diskutua vota e emigrantëve dhe votimi dhe numërimi elektronik. Si pas ti, opcioni më i mundshëm është votimi me postë dhe që procesi të administrohet nga KQZ. Votimi me postë është opcioni më i mundshëm për të mundësuar votën e emigrantëve për zgjedhjet e ardhshme parlamentare. Ky rezultat doli nga diskutimet e grupit të punës për reformën zgjedhore, ku mori pjesë edhe kryekomisioneri Lirian Celibashi. Sipas këtij të fundit, procesi do duhet të administrohet nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Tjet institucioni KQZ-s, i cili administron kërkesat e atyre votuesve që duan të votojnë jashtë territorit të Republikës së Kipris. Pra, gjithë proces të administrojnë nga fillimi deri në fund institucioni KQZ. Partia Demokratike ndonë se pranon mundësinë e votimit me post, i druhet një ndërhyrje nga qeveria në këtë proces, për këtë arsye propozon një post ndërkombëtare. Kërkesa jonë është që të jetë një mekanizëm votimi me post, nëse do të aplikohet kjo, i besueshëm për palët. Në përmjet një poste ndërkombëtare të mirë njohur, ka plot të tilla, ka shtete që përdorin postat të këtij lloji. Ndonë se shë e angazhim nga pare, Celibashi është të pamundur realizimin e këti procesi në rrasë të ndryshimet në kodin zgjedhor nuk bëhen brenda këti sesioni politik. Çdo ditë që kalon e vë seriozisht në rrezik realizimin e votës së diasporës, dhe nëse ne nuk do të kemi rregullat për votimin nga jashtë, themi më mirë kështu, brenda këti sesioni të kuvendit, thuajse me përfatkeqësi, thuajse me siguri absolute, votimi nga jashtë nuk mund të realizohet në zgjedhjet e vitit 2025. Sa i përket shtrirjes në të gjithë territorin të votimit dhe numërimit elektronik, kryekomisioneri shpreh skeptik për shkak të kostos së lartë financiare dhe burimeve njerëzore. Ne kemi rekomanduar si një fazë ndërmjetme të shtrihet në 5, 6 apo 7 qarqet kryesore. Në të njëjtën linjë është dhe opozita, por me një tjetër pretendim, pasi sipas saj mundësitë e ndërhyrjes nga qeveria në këtë proces janë më të mëdha. Ministria e Jashtme thërret për seri me ambasadorin serb në Tiranë, zëvendës kryeministri Vulin deklaroi se vetëm bota serbe mund të ndalë Shqipërinë e Madhe. Tirana zyrtare thotë se ky qëndrim bie në kundërshtim me frymën e marrëdhënieve të bashkëpunimit. Qeveria e serbe ka prishur traditën e miqësisë së viteve të fundit me Shqipërinë, duke u përfshirë në polemika rreth takimit të kryeministrit Rama me emigrantët në Athinë. Pas deklaratave provokuese të zëvendës kryeministrit serb Aleksandar Vulin, Ministria për Evropën dhe Punët e Jashtme ka thirrur në takim ambasadorin Slobodan Vukčević, duke i kërkuar atij sqarime. I shpallur i non grata nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, tashmë numri 2 i qeverisë në Beograd Aleksandar Vulin kritikoi Greqinë që e lejoi mbajtjen e mitingut të Ramës, madje i ftoi qeverinë greke që të formojë një aleancë të shqiptare me Serbinë. Me tonë ironike, Vulin tha se njohja e Kosovës nga autoritetet greke dhe pranimi i saj në Këshillin e Evropës do të ishte një kontribut i pamatshëm i qeverisë greke dhe Dora Pakojanis për krimin e Shqipërisë së Madhe. Për Vulin vetëm bota serbe do ndalë të Shqipërinë e Madhe. Këto deklarata sipas Tiranës zyrtare bie në kundërshtim me frymën e marrëdhënieve të bashkëpunimit dhe nuk i shërbejnë paqes dhe stabilitetit me vendet e Ballkanit. Shqipëria sipas dikasterit që drejtohet nga Igli Hasani është faktor i rëndësishëm që punon dhe kontribuon për paqen dhe sigurinë e rajonit dhe kjo është në thelbe dhe të bashkëpunimit me Serbinë. Diplomacia shqiptare po pret reflektim të menjëhershëm, thuhet në deklaratë, në mënyrë që qëndrime të tilla të dëmshme, të përsëritura, të mos ndikojnë në marrëdhënie shqiptaro-serbe, të cilat sipas kësaj ministrie duhet të jenë të orientuara drejt fqinjësisë së mirë dhe integrimit evropian. Kryeministria italiane Giorgia Meloni ka propozuar vendeve të G7-s të marrin si model për luftën ndaj emigracionit të palishëm marrëveshjen me Shqipërinë. Ajo deklaroi se janë të shumtë liderët e shteteve që e kanë kontaktuar për të njohur me paktin italo-shqiptar. Kryeministja italiane Giorgia Meloni ka mbrojtur paktin me kryeministrin shqiptar Rama për azil kërkuesit, madje duke i propozuar grupit të 7 vendeve më të industrializuara një aleancë globale kundër emigracionit të palishëm.
Meloni konsideroi si absurde sulmet e së majtës italiane, e cila si pasaj nuk ka asnjë propozim konkret për këtë çështje. Nonostante gli strali della sinistra, unë jam e befasuar nga sulmet e së majtës ndaj marrëveshjeve që kemi arritur ne për të përballuar siç duhet emigracionin e paligjshëm. Albania le richieste dei richiedenti asilo perché non si è capito quale sia la. Ata vetëm sa thonë jo marrëveshjes me Tunizin, jo marrëveshjes me Egjiptin për të mos përmendur ato me Shqipërinë, ku do të përpunohen kërkesat për azil. Non devi parlare con l'Albania, siamo fuori dallo stato di diritto. Unë nuk e kam kuptuar ende se cilat janë zgjedhjet e tyre për këtë problematik. Thjesht që duhet i anullojmë ato marrëveshje. Pra të heqim dorë nga pakti me Tunizin, me Libin nuk duhet folur, me Shqipërinë sipas tyre jemi larg zbatimit të parimeve të shtetit të së drejtës. Ata po bëjnë gjithçka për të ngadalësuar punën tonë, por ne do të vijojmë edhe rezultatet do të duken jo me shpejtësinë që prisnim, por jemi optimist. Quindi piano piano questo lavoro sta dando i suoi frutti. Kemi një reduktim e 60% të numrit të atyre që vinë ilegalisht përmes detit mesdhe, krahasuar me një vit më parë. Kryeministja italiane tha se janë të shumtë krerët e shteteve që po e marrin në telefon për të mësuar për modelin italo-shqiptar, i cili është jo vetëm kreativ sipas saj, por edhe inovativ. Su proposte, come posso dire, creative, come è stato il caso dell'Albania, innovative. Plani me Shqipërinë është kreativ, inovator. Unë ndiqja të gjithë përfaqësuesit e së majtës italiane duke shkuar në Bruxelles, duke u ankuar se marrëveshja me Shqipërinë shkel parimet e shtetit të së drejtës me shpresën që ata do të deklaroheshin kundër. Tani unë jam optimiste sepse këtë model po duan ta marrin disa shtete anëtare duke na kërkuar se si ne do të vëmë në funksion këtë skem. Italia mban aktualisht presidencën e grupit të 7 shteteve më të industrializuara të globit, ndaj kryeministja Meloni zotohet se do të koordinoj veprimet për të shpallur luftë rrjeteve të kontrabandistëve të qenjive njerëzore. Kryeministri Edi Rama, shoqëruar dhe nga krye bashkiaku i Lezhës Pirin Dreu, inspektor disan për investimeve në infrastrukturën e këtij qyteti uraj vjetër mbi Lumintrin dhe Parku i Ri, janë dy prej këtyre investimeve. Kryeministri Rama ka inspektuar transformimin urban të qytetit të Lezhës, që është shtrirë në shumë lagje. I shoqëruar nga krye bashkiaku Pierin Dreu dhe drejtuesi politik i qarkut ministri Ulsi Manja, pa nga afër urën e re mbi Lumindrin, që do të ndihmojë në lëvizjen e mjeteve, por edhe të qytetarëve. Ka paske bue edhe këtë simbolin e Lezhës. Bashkia, sigurisht. Sigurisht. E ke ëndër me i bledh gjithë Lezhën e para. Kjo urë e re do të lehtësojë edhe trafikun gjatë sezonit turistik të verës. Më pas, kryeministri Rama pa nga afër dhe Parkun e Ri, një tjetër investim që i është shtuar këtij qyteti. Në Lezhë, kryeministri u prit edhe nga qytetarë të shumë, të cilët e falenderuan për investimet e bëra, mes tyre edhe një shtetase e huaj. Me lot në sy, familjarë dhe kolegi dhanë lam të mirë në fundit të të mërkur policit në Vrutë Senalia. Në homazhë morën pjesë edhe ministri i Brendshëm Taulant Balla dhe kreu i policisë së shtetit Muhamet Rumbullaku, ky i fundit u zotua se autori do të gjendet me patjetër. Mes lotësh dhe dhimbjes është përcjell për në banesën e fundit polici në Vrutë Senalia, i cili u vrat të hënë në fshatin Baltës në Fier. Lamtumira ju dha jo vetëm nga familjarë të ti, kolegë, por edhe shumë qytetarë. Në omazhe që u zhvillua në hollin e teatrit Bylis, ishin të pranishëm edhe ministri i Brendshëm Taulant Balla dhe drejtori i policisë së shtetit Muhamet Rumbullaku. Për nderit e efektivit të shqiponjave, u vendosën edhe kurora me lule. Në fjallën e ti, Muhamet Rumbullaku u zotua në vënin para drejtësis të autorit. Policia e shtetit dhe është zotuar dhe është tërësisht angazhuar për të vendosur para ligjit autorin e vrasës së Nevruzit. Ne nuk do të rreshtim as një sekond deri sa drejtësia të ketë në dorën e saj kriminalin që shkrepi armën ndaj Nevruzit. Edhe familjarë të të riut kërkuan arrestimin sa më parë të 23 vjeçarit.
Besoj që policia shqiptare do ta kap, do ta çojë para drejtësisë, do marrë atë që meriton. Inshallah, i thon se sa më shpejt e kapin atë vrasës. Forca të shumta policore vijojnë të kërkojnë gjurmë të Azgan Mërnicës. Këto janë pamjet të kontrolleve të policisë, përfshirë edhe forcat Renea në disa fshatra të Fierit. Kërkimet janë përqendruar këtë të mërkur në fshatin Hoxhar, ndërsa janë kontrolluar më shumë se 50 objekte dhe po kërkohet edhe poshtë urave dhe arave, ku mund të jetë fshehur 23 vjeçari. Po ashtu në pika strategjike janë vendosur edhe snajpera. Sipas policisë, vrasja ndodhi pas një konflikti për kalimin në rrugën e ngushtë të fshatit Baltës. Në Vruz, Cenalia ishte me origjin nga Hasi, ndërsa prej 4 vitesh ishte pjesë e strukturave të policisë. Orë terori në shkëmbin e Kavajës, një 40 vjeçar ka qelluar me armë nga banesa, ndërsa mbante të izoluar dy fëmijët e tij të mitur. U desh ndërhyrja e forcave Renea që ai të arrestoi. Denoncimet për të shtënë me armë zjarri zbulojnë një pengmarrje në Durrës. Babai mbante peng dy fëmijët e tij të mitur. Alex Marku, që shikoni në këtë foto, mbante prej 2 javësh në një apartament që kishte marrë me qiratë shkëmbi i Kavajës. Fëmijët e tij të moshës 6 dhe 11 vjeç ishin banorë të zonës që denoncuan në polici se dëgjonin të shtona pak orë pas mesnate. Kur uniformat blu shkuan në vend ngjarje, 40 vjeçari nuk u hapte derën. Ndërsa vijonte të qëllonte me armë zjarri, u deshe dhe ndërhyrja e forcave Renea dhe Marku u neutralizua pas rreth 3 orësh negociata. Brenda banesës ku 40 vjeçari qëndronte me dy të miturit, u gjet arma e zjarrit, municion luftarak, si dhe një sasi e vogël lënd narkotike. Kjo e ka bërë policin që të dyshoj se 40 vjeçari ka kryer ngjarjen në efektin e drogës. Konflikti brenda familjes është pista kryesore në të cilën grupi hetimor po heton për zbardhjen e ngjarjes së rënë të ndodhur në Durrës, ku Alex Marku nga Lezhë mori peng dy fëmijët e tij të mitur për t'i mbajtur në një apartament me qira ditore në zonën e shkëmbit të Kavajës. Pas arrestimit, Alex Marku i tha uniformave blu se ndihej i kërcënuar dhe se nuk ishte i vetëdijshëm. Banorët e zonës thanë se ai bashkë me fëmijët qëndronte prej një muaji në zonën e shkëmbit të Kavajës. A e ke parë më përpara? A kam parë më përpara. I rrinte ndonjëherë i pirë ose? I droguam, i pinte çu drogë çu. Sa kohë ka që shikoni këtu në zonë? Tash e kam parë, më dish, kam parë. Pun ditësh. Bëhet e ditur se ai i mbante dy fëmijët, pasi nëna e tyre kishte shkuar jashtë shtetit dhe kur kjo e fundit ishte kthyer, 40 vjeçari nuk ishte pranuar që t'ia kthente fëmijët. Alex Marku nga Lezhë ka qenë denoncuar në polici për dhunë në familje dhe nëna e fëmijëve ishte e pajisur me urdhër mbrojtje. Sipas dajes së nënës së fëmijëve, Marku u shoqëruar disa herë në polici, por më pas është lënë i lirë pas denoncimeve për dhunë. E kanë marrë, e kanë fund polici, i kanë thonë modës teme, pse dëmëar me prishti një një kohë ku këta janë në shkojnë mija. Për aksionin e policis, reagoj edhe Ministri Brendshëm Tauland Balla, i cili shpreu mirë njohjen edhe për forcat Renea, ndërsa deklaroi se asnjë rast dhune nuk tolerohet. Ekspertët e tregu të pasurive të palueshme shprehen se propozimi për tatimin 3% ndikon pozitivisht në xhepat e qytetarëve, por edhe në arkën e shtetit. Ndër të tjera, ata theksojnë se ky tatim i ri i propozuar lufton informalitetin në tregun e pasurive të palueshme. Në Kuvendin e Shqipërisë është depozituar për shqyrtim nisma e deputetes së PS-s Blerina Gjulameti për rivlerësimin e pasurive të palueshme për individet dhe për personat juridik. Nëse ky projekt ligj do të miratohet, do të ulen ndjeshëm barren tatimore si për individet po ashtu edhe për personat juridik, pasi tatimi për rivlerësimin e pasurive të palueshme do të jetë vetëm 3%. Edhe ekspertët e tregut të pasurive të palueshme e shohin shumë pozitivisht këtë propozim, pasi dalin të fituara të gjitha palët. Realisht ky është një lajm shumë i mirë për gjithë qytetarët, por edhe për ne zyrat imobiliare apo ekspertët vlerësues, sepse do na lehtësojë dhe ne punën. Sigurisht qytetarët do i ndihmojë jashtëzakonisht shumë me barrën fiskale që do paguajnë. Nëse një qytetar sot shet një pronë paguan 15% të tatim fitimit, që llogarit fitimi i pronës shitja minus çmimin e blerjes, ajo tatohet 15%. Në rastin konkret, nëse qytetari do bëj rivlerësimin e pronës, do paguajë vetëm 3%, që është një ndihmë goxha e madhe për xhepat e çdo konsumatori apo çdo shitësi.
Ekspertët nënvizojnë gjithashtu se tatimi me 3% i rivlerësimit të pasurive të paluajtshme ndihmon në shmangin e informalitetit në treg. Në moment që bëhen këto nisma, sigurisht që ka goxha transaksione, ka goxha para që futen në rrugën e shtetit. Mendoj që i shmang goxha këto mënyrat e devijimit, sepse 3% e paguar çdo qytetar. Do të thotë 3% e paguaj pas një lloj problemi, ndërsa kur është për 15 realisht ne shikojmë që shtrëngohen pak dhe ndoshta edhe tërhiqen nga blerë, nga shitja, në fakt. Ndërhiqen nga shit vetëm për efekt tatimit. Në draft, propozohet që subjekti i këtij ligji të jetë edhe rivlerësimi i pasurive të paluajtshme të individëve që janë në proces legalizimi dhe regjistrimi të pasurisë, që kanë kontrata sipërmarrje dhe jetojnë në pallate ende të palegalizuara. Ligji për rivlerësimin e pasurive të paluajtshme me tatim 3% u zbatua edhe në vitin 2020 dhe për shkak të situatës së krijuar nga pandemia, afati i zbatimit të tij u shty 2 herë dhe përfundoi më 31 dhjetor 2021. Albin Kurti shpreti gatshëm për zgjedhje të parakohshme, ai kërkoi opozitës që të bëhet gati për këtë proces. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti është shprehur i gatshëm për zgjedhje të parakohshme, i ka bërë thirrje opozitës të bëhet gati në të kundërtën. Ai mund të qëndrojë në qeveri deri në fund të mandatit. Opozita duhet bëhet gati për zgjedhje. Ne jemi gjithmonë gati, përndryshe nëse ata janë rehat, shkon mandati deri në fund. Kurti foli edhe për takimin me kreun e PDK-s me Emli Krasniqi, ku diskutuan edhe për zgjedhjet. Ka qenë e rëndësishme të diskutohet agenda legislative, sepse kemi shumë marrëveshje ndërkombëtare të ngujuar. Pas takimit me Krasniqin, kryeministri kishte thënë se të gjitha partitë duhet të dakordohen për datën e zgjedhjeve. Teksa PDK-ja është shprehur gatshëm me proshpërndarjes së kuvendit, LDK e AAK po kërkojnë dorëheqjen ose shkarkimin e Kurtit. E dorëheqjen e Kurtit e ka kërkuar edhe ish-krye negociatorja Edita Tahiri, pasi që Kosova përfundimisht nuk u fut në agjendë për të bërë antare e Këshillit të Evropës. Administrata e presidentit amerikan Joe Biden do të dërgojë më shumë se 1 miliard dollar armatime në Izrael. Ky vendim vjen pas paralajmërimit të kreut të shtëpisë së bardhë, i cili deklaroi se do të ndalojnë dërgesat e armëve nëse Izraeli do të niste pushtimin e Rafah. Shtëpia e Bardhi ka konfirmuar Kongresit se do të dërgojë më shumë se 1 miliard dollar armë në Izrael pavarësisht presionit mbi ofensivën izraelite në Rafah. Paketa do të përfshijë 700 milion dollar në municion tankesh, 500 milion dollar për automjete taktike dhe 60 milion dollar për preva. Plani duhet të miratohet ende nga ligjvënësit. Javën e kaluar presidenti amerikan Joe Biden tha se do të ndalonte dërgesat e armëve nëse Izraeli do të fillonte një pushtim të madh në Rafah. Ai gjithashtu kishte vënuar dërgimin e bombave në Izrael për shkak të mënyrës se si ato mund të përdoren në një operacion të tillë toksor. Paketa që do t'i dërgohet Kongresit është e para që kur administrata e Biden ndaloi transferimin e armëve në Izrael javën e kaluar. Një raport i Departamentit Amerikan të Shtetit zbuloi se disa armë të prodhuara nga Amerika që ishin dhënë Izraelit mund të jenë përdorur në shkelje të ligjit ndërkombëtar. Lajmi për paketën e fundit të armëve doli më njëherë pasi votimi përfundoi në zgjedhjet presidenciale në Maryland, ku aktivistët u kishin kërkuar votuesve të regjistronin një flet votim proteste kundër asaj që ata e shohin si favorizim të Bidenit ndaj Izraelit mbi luftën në Gaza. Ligjvënësit e Republikanë në Kongres kanë prezantuar legjislacionin që synon të parandalojë çdo pauzë mëtejshme në dërgesat e armëve për aleatin në SBA-s. Shtëpia e Bardhë është dotuar se do të vendosë veto ndaj projektit ligjit nëse ai arrin të kalojë në Senat, gjë që nuk ka gjasa. Ndërkaq, betejat e ashpra janë zhvilluar në veri të Gazës, në Xhabalian, si dhe në Rafah jugore, ndërsa inskursionet ushtarake izraelite intensifikohen kundër grupeve të armatosura palestineze. Të paktën 82 palestinezë janë vrarë në 24 orët të fundit, numri më i lartë i vdekjeve në një ditë të vetme, gjatë sulmeve të pamëshirshme ajrore. Organizata e Kombeve të Bashkuara ka deklaruar se 550.000 palestinezë janë larguar nga Rafah, pasi tanket izraelite raportohet se kanë hyrë në qytetin jugor të Gazës. Ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion. Lajmesh, faleminderit që na ndoqët.